Partia Demokratike e Kosovës konsideron se të gjeturat e raportit të Departamentit Amerikan të shtetit flasin për një qeveri të korruptuar, të pa aftë, nepotiste dhe abuzuese e kërcnuese ndaj lirisë së shprehjes dhe të medias. Korrupsioni serioz qeveritar, ky konstatim i Departamentit shtetit nuk është një dite, nuk është asnjë viti, ky konstatim vjen dhe ripërsëritet vit pas viti në këtë qeveri, dhe ju tashmë keni pa që sa kohë ne flasim për afera të panumërta të kësaj qeverie. Pra si që keni parë pjesë raportit janë edhe 5 ministra, janë edhe 2 zëvendës ministra në nënhetime për vepra penale të cilet ndërlidhen po me korupcionin. Ndërka që antari i kryesisë së PDK-s për Parim Gruda tha se në raportin e Dashit përshkruhet me saktësi dobësimi për gjithshëm i nivelit të sundimit të ligjit dhe në veçanti ndërhyrjet e qeverisë në sistemin e drejtësisë. Disa herë në këtë raport të Departamenti Amerikan të Shtetit përdoret fjala ndërhyrje politike në drejtësi. Një gjë e cila nuk ka qenë kaq e shpërfaqur, por ndodh në këtë qeveri. Kjo tregon qartë përpjekjet e vazhdueshme të kësaj qeverie për gati 4 vite mandat për të ndërhyrë në drejtësi dhe për të mbrojtur njerëzit e saj të korruptuar. Gruda vuri në pah edhe problemet e shumta që ka Kosova me dhunën kundërgrave dhe në familje, të cilat përmenden në raportin e Dashit.